Ja, çfarë thonyet për ditën e sotme, 13 dhjetor 2019. Dashi, fundjava do të nisë me shumë kërkesë dhe lodhje. Bëni kujdes ndaj asaj që do t'ju ndodhë në këto ditë. Do të viheni në provë, ndërko ata që janë vetëm mund të jetojnë një histori intriguese. Demi, fundjava do të sjellë përmirësime të ndjeshme. Kjo periudhë vendimet e mëdha i favorizon për çiftet që duhen. Nëse jeni larg njeriu të zemrës, kjo është koha e duhur për t'u afruar, vetë se do t'ju duhet që të veproni shpejt. Binjakët, yjet nuk do të jenë më në kundërshtim me shenjën tuaj, ndaj bëni mirë që të ecni përpara. Keni kaluar një moment krize dhe tashmë mund të merrni frymë lirisht. Kush prej pak kohësh ka mbyllur një histori, duhet të rikuperohet dhe të gjejë zgjidhje. Nëse nuk dekurajoheni, do të shfrytëzoni këtë periudhë më së miri, edhe në punë mund të keni një diskutim profesional. Gaforia, kjo është një periudhë e rëndësishme në raport me javët e kaluara. Duhet i shihni gjërat pozitivisht, pasi yjet do të jenë në anën tuaj. Historitë e reja të dashurisë do të jenë premtuese. Bëni mirë që të hiqni dorë nga ndonjë bindje e re me së kaluarës. Luani, planetet që kishit kundër janë larguar nga shenja juaj. Do të keni mundësi që të arrini një objektiv të rëndësishëm, por do ju duhet që t'i bëni të gjitha gjërat vetë. Kjo për shkak se nuk i besoni njerëzit që ju rrethojnë. Në dashuri mund të prisni diçka më shumë. Çiftet në krizë do të kenë debate më të shpeshta. Virgjëresha, yjet do të jenë në anën tuaj. Do të keni përmirësime të ndjeshme në raport me ditët e para të dhjetorit, ku do të keni mundësi që të bëni zgjidhjet e duhura. Nëse një histori dashurie ka përfunduar prej pak kohësh, do mundohet të diskutohet. Për të gjithë çiftet e konsoliduara, periudha në vijim do të sjellë vetëm zhvillime pozitive. Peshorja, mos i basoni zgjedhjet tuaja në dashuri, vetëm në pamjen e jashme. Nëse mendoni për të kaluarën, mund të pranoni se keni bërë ndonjë gabim. Yjet favorizojnë blerjet dhe zgjedhjet e rëndësishme në punë. Akrepi, mundohuni që të takoni njerëzit që doni, pasi mund të merrni një lajm të bukur. Mos jeni pesimist, Venusi dhe Saturni janë në anën tuaj, është koha për të vepruar. Shigjetari, ju pret një premte e bukur dhe sidomos orët e mbrëmjes, e shtuna dhe e diela mund të jenë shumë të dobishme. Do ju duhet që t'i bëni llogarit në një lloj tensioni dhe me rënje energjie. Humori do të jetë i luatur, gjatë kësaj fundjave do të keni mundësi që të kuptoni se çfarë dëshironi në të vërtetë. Bricjapi, do e gjeni veten të fortë gjatë kësaj dite, do të gjeni pranë vetes të lindurit e shenjës së Akrepit, Virgjëreshës, Demit, ndërsa Megaforen, Dashin dhe Peshoren mund të keni mosmarrveshje. Ujori, do të rigjeni dëshirën për të dashuruar, pasi nuk ka vend për miqësi. Fundjava do të sjellë kënaqësi në raport me njerëzit me të cilët jeni treguar bujar. Megjithatë, mund të ketë tensione në dashuri. Dhe e fundit, Peshqit. Kjo e premte do të jetë e mbushur me nervozizëm. Jeni natyrë që i pëlqeni kujtimet, por ndonjëherë duhen mbyllur në sirtar. Mundohuni që të jeni më të gatshëm për sa i takon dashurisë dhe ndjenjave, pasi do të ketë projekte të rëndësishme. Pra ky ishte horoskopi për ditën e premte, ju urojmë një ditë.